Gjatretjes të substancës ionike në ujë, jone shpërndahen në mesin e molekulave të ujit. Me rritjen e numrit të joneve që hynë në tretësir, bëhet gjithnjë e më e mundër që jonet e kundërta të takohen dhe të ribashkohen duke formuar trup të ngurtë. Si rezultat, kur të arrit një koncentrimi caktuar, masa e ngurtë ndalon së treturi. Përzirja është formuar duke përmbajtur substancë të ngurtë dhe tretësir me koncentrimin më të lartë të mundshëm në kushtet ekzistuese. Tretësira në të cilën ma nuk mund të tretet masa e ngurtë, quhet tretësir e ngopur. Në rast të shtimit në tretësir të substancave polare si që sheqeri, paraqitet të rastin gjajshëm. Sa më shumë substancë të shtohet në tretësir, numri molekulave të shpëndara në ujë arritet e kështu edhe gjasa që ato të vinë në kontakt përsëri me njëra tjetrën. Në një moment të caktuar, masa e ngurtë ndalon të tretë dhe atëherë është formuar një tretësir e ngopur.